pikërish për të reguar që ata nuk do të zbatojnë atë marveshje që është esencialis dhe mos Përveshje për e, Bruxelli dhe e Bruxellit dhe aneksin e Ohrit. E Bruxellit edhe aneksin e Ohrit për të reguar në qëndrimin e tyre dhe kjo të reguar që me këtë qëndrim ata janë kunder politikës bashkimit e Europian. Gjitha të reprendimeve se jemi në një moment që bashkimit e Europian të qështje e ka futur, e në ka integruar në, agendë, në agendën e titje, dhe kjo është një një balafetim tepër ekstrem, Pikrisht, është prand... një, ju keni shumë të drejtë, është një provokim që i bëhet, që ju vazhdo një flisit që atë domni, ne, ne po blim kohë. Kë ko... e gjenë këtë kurajo, e, Serbia, në këtë qasje ka që radikale, duke kundërshtuar Francën, Gjermanin, shtetet e bashkuarët Amerikës, bashkimin e Europian, pra të të gjithë ingranajët për rëndimore, është dhe vetëm aleanca tek e, Rusia, mardhënjet me kinën dhe ndonjë një vënd tjetër, jo dashamirës në i bëhes? kjo është në ratë parë, po edhe elementi dytë kërësorë është në në mos konsekuencen edhe humje e kosë që përëndimin në shumë raste bënë për zgjidhje të këtyre toleranca, toleranca maksimale. Toleranca e pa që përëndimit. Vetë Sërbia shikon që vetë bashkimi Europian është problematik. Nuk ka një nuk ka një moment të të unitetit sidomos për problemet e politikës jashtme, për problemet e, e, e sigurisë të tjera, ka një moment që vendimarrja ti është në e, varion nga dëshira i 27 vëndeve, ka, ka, ka parë që në shumë raste janë gjetur zgjidhje alternative, sidomos për qështje në enlargement, zgjerimit të ti, problemet që ka bërë me krizën e egzistencialet e Europës dhe problematikën e Europës. Dhe në shumë, në shumë momente, Serbia është kënaqur edhe nga vëndet fuqishme europiana, si që është Franca. Duke e përfituar masivisht nga, nga qedimet që ata i kanë bërë përëndimet. raporteve të tyre. Edhe në këto kuptima jo është, thotë, Do me thënë, jo vetëm presjoni e Rusis dhe edhe Kinës, por është dhe dopsia e Europës në momente të caktuar të regoj një unitet dhe një vendosëmëri në zbatimin e projekteve që kanë të bëjmë me të artëme në sërë.